Sot policia është pas një diskutim më e përkushtuar dhe gjitha e dedikuar në shërbim të qytetarëve. Fitoria jonë më e madhe është në mentalitetin, më spari të vetë punojnës dhe policisë dhe pastaj të qytetarëve. Sa i takon sigurisë, viti 2016 ishte pas një dyshim, viti kur Shqipëria ishte më e sigurt, qytetet ishin më të sigurta, familjet ishin më të sigurta. Janë gjithsej 33.805 vero penale. Janë më pak se viti 2015 dhe janë proceduar penalisht 31.220 autor, shtetas pra, nga cilët 10.068 janë arrestuar ose ndaluar nga policia shtetit. Janë gjithsej 277 operacione policore, nga cilat gati 60 janë në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Gjë që tregon besimin e partnerëve ndërkombëtar tek policia e shtetit, gjë që tregon vullnetin e policisë për të luftuar kriminalitetin së bashku me partnerët. Janë mbi 270.000 telefonata nga publiku në Tiranë dhe në gjitha rrethet, pra në numrin 112 në Tiranë dhe numrin 129 në pjesën tjetër të Shqipërisë. Gjatë vitit 2016 janë sekuestruar 47.6 milion euro pasuri kriminale, pasuri dhe asete kriminale. Unë kam dëgjuar shpesh thonë se policia merret me të varfrit, se ligji vlen për ata që s'kan miq, se peshqit e mdhenj nuk duken gjikundi në radarët e policisë dhe agjensive ligjzbatuese. Kjo është një nga ato shifra që konfirmon se puna jonë është e fokusuar ndaj atyre që hyn te peshqit e mdhenj. Gjatë vitit 2016, për të dytin vit radhas, është regjistruar numër më i vogël vrasjesh krahasuar me çdo vit të 25 viteve të kaluara. Janë gjithsej 71 vrasje, gati 75% të vrasjeve në vendin tonë janë për tre motive: motive familjare, motive të pronësisë, motive dopta.